Presidenti i Republikës Ilir Meta cakton 13 tetorin si datën e re të zgjedhjeve vendore pas 7 orë bisedimesh me faktorin politik në vend, ku në takime mungoi vetëm kryeministri Edi Rama. Në një konferencë për mediat, pasi kishte përfunduar takimin me kryet e partive dhe ambasadorët e BE-s, kreu i shtetit i bëri thirrje kryeministrit të reflektojë dhe jo vetëm ai, por dhe të gjithë forcat politike të reflektojnë për të mos humbur shansin e çeljes së negociatave me Bashkimin Evropian në mes të tetorit. Duke ju njohur me dekretin për datën e re të zgjedhjeve përgjithshme vendore, që është 13 tetori. Sepse është dita më e shpejtë për të organizuar zgjedhje të përgjithshme vendore gjithëpërfshirëse, jo vetëm për sa i takon vullnetit të gjithë atyre që dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje, por i kosish edhe që dëshirojnë si pas të gjithave afateve ligjore dhe procedurale të jenë të përfshirë në një administrim gjithë përfshirës të procesit zgjedhor. Kjo është arsyeja e parë. Arsyeja e dytë, një nga arsyet kryesore, ka të bëjë me garantimin e vazhdimësisë së integrimit evropian të mos shkëputjes së Shqipërisë nga Maqedonia Veriore lidhur me momentin e çeljes së negociatave. Në fjalën e tij, presidenti i vendit u shpreh se me këtë vendim pret një reflektim nga ana e shefit të qeverisë. I pyetur në lidhje me pjesëmarrjen e opozitës në zgjedhjet e tetorit, ku kusht është largimi i Ramës si kryeministër, Meta tha se nuk detyron askënd të marrë pjesë në zgjedhje në mënyrë të pavullnetshme dhe nuk plotëson tekat opozitës. Unë nuk mund të detyroj askënd të marrë pjesë në mënyrë të pavullnetshme në zgjedhje. Askënd. Ka një këmbëngulje deri tani, po unë shpresoj të ketë reflektim, sepse një nga pretendimet ka qenë që nuk është caktuar data e zgjedhjeve, unë pikërisht duke synuar të dekurajoja për shkallëzimin e konfliktit dhe të tensionit, sepse çdo ditë që po kalonim drejt 30 qershorit, rrezikonim të kishim një konflikt edhe më serioz. Kam këtu për të plotësuar tekat e opozitës, por jam këtu për të bërë maksimumin. Presidenti ju përgjigj dhe akuzave të Ramës për konflikt interesi. Por ai e di më mirë se kushdo që unë në të gjitha detyrat që kam patur, ditë të ndaj anën personale, shoqërore dhe familjare, me anën shtetërore dhe institucionale. Për mua është tjetër gjë Monika dhe është tjetër gjë Republika, aq më tepër në këtë detyrë tepër të rëndësishme që kam. Së dyti, do t'i bëj qartë se agenda ime është agenda e presidentit të Republikës Shqipërisë. Vend andar i NATO-s për 10 vitesh, që si pas sekretarit të përgjithshëm, Stoltenberg këtu, ka në zemër demokracinë. E dyta, të një vëndi që nuk dëshiron të dalë nga rruga europiane, të dielën që vjen dhe në çdo moment në të ardhmen, sepse ka qenë Korea e Veriut të kontinentit tonë për 45 vite. Më herët, presidenti Meta zhvilloi rreth 7 orë takime, ku i pari në zyrën e tij ka qenë kreu PD-s Lulzim Basha, pas ti nën kryetari LSI-s Petrit Vasili, aleatët e Bashës si dhe kreu të partive të vogla. Përpara se të njoftonte te konferencën e zakonshme, Meta zhvilloi një takim 50 minutash me përfaqësues të selive diplomatike në Shqipëri.